E unë një shkurtimisht me disa nga informacionet kryesore. 6 muaj pas marrjes së detyrës nga qeveria Abdullahotit dhe pak më shumë se një vit nga zgjedhjet e fundit në Kosovë, gjykata kushtetuese e çon sërish vendin në zgjedhje të reja. Kjo gjykatë ka shpallur pavlefshëm mandatin e një deputetit grupit parlamentar të LDK-s gjatë votimit për qeverinë. Ndaj sipas gjykatës, ekzekutivi, miratuar me 60 vota, nuk ka mbështetjen e mjaftueshme të deputetëve. Gjykata kushtetuese ngarkon presidentin e Republikës të shpallë datën e zgjedhjes të parakoshme. Shqipëria forcon masat anti-Covid në këto ditë festash duke zgjatur orën policore. Që prej 24 dhjetorit deri më 4 janar nuk do të lejohet lëvizja pas orës 20:30 deri në 6 të mëngjesit. Deri më 6 janar nuk do të ketë fluturime nga Britania e Madhe pasi në këtë vend u zbulua mutacioni i ri i SARS-CoV-2. Në ditët e fundit, numri të infektuarve ka ardhur në rënje. Në 1908 testimet kryera, dje u zbuluan 422 raste të reja. Po ashtu, dje është ulur dhe numri i viktimave. Ministria e Shëndetësisë raportoi për 10 humbje jete në 24 orë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 379 pacient, 27 terapi intensive nga cilët 9 pacient janë të intubuar. Ndërkaq, në 6 qendra shëndetësore në Tiranë ka nisur testimi i shpejtë. Qytetarët mund të drejtohen në këto pika për të kryer testin antigenit pas planifikimit nga mjeku i familjes. Mjeku infeksionist Gent Stroni deklaron se piku i COVID-it në vendin tonë ka qenë në mes të nëntorit. Ai thekson se numri i rasteve ka rënë, ndërsa apelon për mënyrën e kujdesshme të përdorimit të oksigjenit nga pacientët me COVID. Stroni i bën thirrje qeverisë të trajtojë financiarisht edhe mjekët e familjes, si dhe ata në spitalet rajonale në këtë situatë pandemie. Mjeku shqiptar që punon në Londër, Sali Urovi, thot se ishte i pritshëm mutacioni i ri i SARS-CoV-2. Gjatë një interviste në studion e lajmeve në ABC, ai theksoi se ky mutacion transmetohet më shpejt. Mjeku shpreh optimist se vaksina e re do të ketë efekte pavarësisht këtij mutacioni. Rreth 2 vite pas vrasjes në një lokal në zonën e ish blokut në kryeqytet, Prokuroria e Tiranës ka përfunduar hetimet për Mervjol Billon. Ai do të dëtohet për akuzën e plagusjes së rënd me dashje të Elion Hatos në kapërcim të kufive të mbrojtjes së nevojshme. Ndërkohë është pushuar ndaj tij akuza për vrasjen e Fabian Gaxhës. Në 4 vite qeveria dështoi me ligjin më për regjistrimin e adresave të sakta të emigrantëve, por tashmë ministri Pandeli Majko thotë se diaspora mund të votojë duke komunikuar me KQZ-n pa që nevoja e regjistrimit banesës. Në dokument të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve thuhet se emigrantët mund të votonin me postë vetëm pasi të janë regjistruar me adresën e saktë pranë gjendjes civile. Edhe pse data e zgjedhjeve po afrohet, KQZ-n nuk e ka zyrtarizuar rregulloren e votës së diasporës. Kuvendi do të zgjedhë dhe inspektorin e lartë të kontrollit të pasurive të politikanëve dhe zyrtarëve të lartë. Komisioni Parlamentar i Ligjeve dëgjoi dje 5 kandidatët në garë, ndërsa kualifikoi për votim Evgjeni Basharin dhe Helena Papa. Prime dhonë se emri më i mbështetur për një mandat 7 vjeçar është zonja Bashari, e cila aktualisht është sekretare e përgjithshme e këtij institucioni. E këto ishin shkurtimisht disa nga informacionet kryesore, ka vetëm pak reklama, ju vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e ABC-së mëngjesit.